الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله فلندريمت اي بركاسن بيتم الله تمذروار بيتم الله فلندرويم ذا بيتم بري الله تنديم كركويم لفدريمت ذا باشي الله تشوفت مي بروفيتن تون محمد عليه السلام هاجي اشتراستي مي مير për të edukuar zemrat me iman, me besim dhe moral të lartë. Haxhi është nga adhurimet më me vlerë dhe nga punët e mira më të rëndësishme nëpërmjet të cilës muslimani afrohet tek Zoti i tij i lartësuar. Haxhi është nga adhurimet të cilin Allahu i madhëruar e ka bërë njërën prej pesë shtyllave mbi të cilat ndërtohet Islami. Siç e ka qartësuar profeti alayhis salam me fjalën e tij buniyal islamu ala khams është ndërtuar islami mbi pesë shtylla dëshmia se i vetmi i cili meriton të adhurohet me të drejtë është Allahu i madhëruar dhe se Muhamedi alayhis salam është i dërguari i Allahut dhe robi i tij falja e namazit dhënia e zekatit agjërimi i Ramazanit dhe bërja kryerja e haxhit. Transmeton Buhariu dhe Muslimi. Shëriati ka nxitur dhe ka porositur këshilluar për kryerjen e haxhit, për këtë adhurim madhështor, si kurse ka qartësuar se cilat janë shpërblimet e shumta e të mëdha që fiton haxhiu me haxhin që kryen. Profeti a.s. i tha Amr ibn Asit, Allahu qoft i kënaqur me të, kur e pranoi Islamin. A nuk e di që pranimi i Islamit i fshin gjunahet e kaluara? A nuk e di që emigrimi në rrugt të Allahut i fshin gjunahet e kaluara? Dhe a nuk e di që haxhi i fshin gjunahet e kaluara? Transmeton Muslimi. Gjithashtu Ebu Hurajra radiallahu anhu për sjell se profeti alayhis salam ka thënë Men haxha lillahi falam yarfuth walam yafsuq raja ka yawmin waladathu ummu ai cili bën haxh për Allahun për të fituar kënaqësinë e Allahut të madhëruar nuk flet gjunahe fjalë të ulta me gjuhën e tij dhe gjithashtu nuk bën gjunahe me gjymtyrët e tij, ai do të kthehet nga haxhi i tij ashtu siç e ka lindur nëna e tij, pa gjunahe i pastër. Gjithashtu Ebu Hurajra, Allahu qoftë i kënaqur me të thotë. Profeti alayhis salam ka thënë al-umra ila al-umra kaffaratun lima baynahuma. والحج ليس له جزاء الا الجنه بريا عمرس دين عمرن تيتر شي فيون اش فاليه جناهش ذا حاجي نو كاش بروبليم تيتر وچ سه جنتين الله نا بفت ريسك جنتين الله تمادروار اي درغوار يا الله صلى الله عليه وسلم e bëri haxhin e parë të fundit në vitin e 10 sipas kalendarit të Hijretit profetik. Në këtë haxh ai skicoi për ne me veprat e tij kryerjen e haxhit dhe i nxiti muslimanët që të mësojnë ritet e haxhit nëpërmjet veprave dhe fjalëve të tij. Në praktik ai ka thënë khudhu anni manasikakum لعلي لا أراكم بعد عامي هذا مرني nga un përfitoni nga un ritet e haxhit tuaj ndoshta nuk do kem mundsin t'ju shikoj ju mbas ti viti është detyrë për çdo musliman i cili ka vendosur të bëj haxhin këtë adhurim madhështor të përpiqet që të njihet me udhëzimet profetike në lidhje me haxhin, se si ka qenë forma e kryes së haxhit të profetit alayhis salam,
që të pasoj rrugën e ti, duhet të di çdo musliman, çdo punë e mirë, nuk pranohet dhe nuk plotësohet vetëm nëse kryhet sipas rrugës profetike. Kur afrohet haxhi, çdo musliman mbi faqen e tokës i rre zemra dhe përmallohet për kryerjen e këtij adhurimi madhështor dhe nga dashuria që ka për Qabën e bekuar. Të gjithë muslimanët janë shumë të lidhur me Qabën e nderuar, që në fillim të islamit të tyre dhe vazhdon derisa të jetë shpirti në trupin e tij. Sepse ai i cili pranon islamin njihet më një herë me pesë shtyllat e islamit, dhe ndër këto pesë shtylla është dhe haxhi. Gjithashtu, fëmia, pasi ai percepton dhe arrin të kuptoj, i mësohen pesë shtyllat e islamit. Gjithashtu, Allahu i madhëruar e bëri drejtimin nga kibla, nga qabja, kusht prej kushteve të namazit. Allahu i madhëruar, subhanahu wa ta'ala, i lartësuari, na tregon në disa jetë kuranore në surën Bekare, se si Allahu i madhëruar e vlerëson dashurin që ka profeti a.s. për qabën e nderuar dhe për kiblen në drejtim të qabës. Thotë Allahu azza wa jall, qad nara taqalluba wajhika fi s-samaa, falanuwallianaka qiblatan tardaha, فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطَرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّ وُجُوهَكُمْ شَطَرَ. Allahu i madhëruar me të vërtet e shikon drejtimin e fëtyrës tënde drejt qiellit nga dëshira që ke që Allahu të urdhëroj që të kthehesh sërish në kible nga qabja. Ne të premtojmë se me të vërtet do të urdhërojmë që kibla tjetë ajo që ti do dhe dëshiron. Ktheni ftyrën tuaj drejt xhamisë së haremit, drejt qabës dhe kudo që të jeni, ktheni ftyrat e juaja drejt saj. Lidhja e muslimanit me qabën vazhdon e pashkëputur në çdo ditë, në çdo namaz që falë, farz apo nafile. Sikur se drejtohet drejt saj kur bën lutjen, sikur se drejtohet drejt saj kur bën kurbanin. Prandaj kjo lidhje e fortë që ka besimtari me shtëpinë e Allahut të madhëruar, kjo dashuri e shtyn dhe e fton që ta vizitoj dhe ta kënaqi syrin e tij duke parë në Qabën e bekuar, duke bërë haxhin e duke vizituar vendet e shenjta. Për këtë ti i cili të mundësoj Allahu kryerjen e haxhit, falenderoj Allahun për këtë mirësi madhështore, të mundësua të kryhesh këtë adhurim, do kesh nderin të shikosh Qabën, kiblen e muslimanëve nga çdo an të botës. Si falenderim për këtë mirësi, duhet t'i përmbahesh rregullave të haxhit me përpikmëri dhe sinqeritet. Të jesh pasues i rrugës profetike, të kërkosh shpërblimin Allahut të madhëruar dhe faljen e gjunaheve, të shpresosh që të kthehesh në shtëpinë tënde dhe të jenë të falura gjunahet e tua. Me punë të pranuara, të lavdëruara tek Allahu i madhëruar dhe të kthehesh në shtëpinë tënde sikur ke lindur për së dyti në jetë të re, plot iman dhe devotshmëri. Të dashur vëllezër, haxhi është rasti më i mirë për t'u penduar, për t'u përgatitur, për t'u furnizuar për botën tjetër. Gjatë haxhit, haxhiu ka mundësi të përfitojë mësime të dobishme dhe të frytshme për besimin e tij dhe për moralin e tij. Nëpërmjet atyre që kalon dhe përjeton gjatë haxhit, punëve të haxhit, çdo vend, çdo rrugë, çdo kodo që ai kalon në to, çdo vepër gjatë haxhit të edukon në besimin tënd, në adhurimin tënd dhe moralin tënd. Që kur fillon me mikatin,
që kur fillon në kalimin e mikatit, në bërjen e njetit, në bërjen e njetit për haqë, dhe deri në mbarimin e haqë duke e mbyllur me tavafin e lam të mirës. E lusë Allahun e madhëruar, t'ja letësoj haqin haqive të t'i viti, dhe t'ja pranoj haqin e tyre, dhe të kthehen në shtëpit e tyre, në familjet e tyre, me gjunahe të falura, me pun të pranuara, dhe të kthehen si kur kanë lindur një jetë të re, plot besim dhe devotshmëri.